Përshëndetje, së pari suksese në vërtimin tuaj të parë në zgjedhjet parlamentare, pasi juve kandidoni në listat e hapa të Partisë Socialiste. Juve jeni Entela Hoxha, një pjesë e mirë e qytetit të Durrësit nuk e njeh për shkak të profilit tuaj që keni mbajtur për gjatë viteve të fundit. Një profil le të themi të ulët dhe jo me shumë angazhime, le të themi në shoqërinë publike. Mund t'ju tregojmë më shumë qytetarëve të Durrësit se kush jeni diçka më shumë për veten tuaj? Po, faleminderit për këtë intervistë që po e mbajmë këtu në ambientet e punës time. Unë quhem Entela Hoxha, jam mjeke stomatologe. Siç e thatë ju vetë, unë kam qenë me një profil shumë të ulët publik, pavarësisht se disa dhe shumë njerëz më njohin si doktoresh Entela, ku kam shërbyer gjithkohës me pacientat e mi dhe në një rreth të ngushtë të qytetarëve durrësar. Unë vi nga Dibra. Kam ardhur që në moshën 12 vjeç këtu në Durrës. Dibra janë rrinjtë e mia, është gjaku im, por Durrësi është shtëpia ime, ku unë jetoj, ku unë punoj, ku unë kam marrë formimin tim dhe shoqërinë time. Kështu që me këtë është një vlerësim shumë i madh që mua më është bërë për të përfaqësuar qytetin e Durrësit në listat e hapura për kandidat për deputet. Vlerësim më të madh në jetën time, nuk e di në do kem pasur ndonjëherë. Kështu që shumë e nderuar që unë përfaqësoj qytetarët e mi tashmë durrësak. Si e pritët të propozimin e Partisë Socialiste për të qenë në listat e hapura në zgjedhjet e 25, në zgjedhjet e 2025 pra në 11 maj? Propozimi që më ka ardhur ka qenë një propozim shumë befasues, pavarësisht se unë jam anëtare e Partisë Socialiste që në 2008-ën. Megjithatë, për hir të vërtetës, unë kam qenë jo shumë aktive në këtë parti, për shkak të punës time dhe të profilit tim. Megjithatë, kam dhënë kontributin tim aq herë sa më është dashur ta jap. Propozimi që më ka ardhur për kandidate për listat e hapura ka qenë shumë befasues. Nga disa koordinatorë që ma njihnin punën time, që më njihnin mua si njeri, si individ dhe si unë kontribuoja çdo ditë në qytetarët e mi, kishin dhënë këtë propozim për mua. Në momentin që më janë ofruar dhe më kanë kontaktuar me mua, sigurisht që ishte një befasi shumë e madhe. Nuk mund të them që unë kam pranuar menjëherë për këtë propozim, më është dashur pak kohë që unë ta mendoj mirë me veten time, ta diskutoj me familjarët e mi, që çfarë vendimi do të merrja unë. Do ta pranoja këtë propozim apo jo? Ishte shumë e vështirë. Vështirësia më e madhe ishte tek puna ime, se duke qenë se kam qenë dhe jam shumë e lidhur me pacientat që çdo ditë unë jetoj me ta, por nga ana tjetër mendova që duke qenë se unë këtë gjë e bëj çdo ditë me njerëzit, ndoshta është fiks momenti im që këtë gjë që unë e bëj kaq ngushtë me njerëzit, ta bëj në një profil më të gjerë, pra të përfshi edhe njerëz që unë vërtet nuk i kam njohur dhe që të jap një kontribut edhe më të madh nga ky që unë jap çdo ditë me ta. Shumë e nderuar dhe shumë e vlerësuar, si nga kryetaria e bashkisë, si nga Partia Socialiste dhe gjithë ata që kanë besuar tek mua. Tashmë është bërë zyrtarizimi i listave që prej më shumë se 10 ditësh. Sa ka ndryshuar jeta juaj le të themi? Kishit një rutinë si gjithë njerëzit e tjerë, tashmë kanë filluar takimet, kanë filluar le të themi mesazhet në rrjetet sociale, në celularin tuaj. Sa ka ndryshuar le të themi jeta juaj në këto 10 ditë? Jeta ime në këto 10 ditë ka ndryshuar më shumë se në të gjithë jetën time. Këto 10 ditë kanë qenë 10 ditët më befasuese dhe 10 ditët më të çuditshme në kuptimin pozitiv të fjalës. Unë nuk kam qenë shumë aktive në rrjetet e mia sociale, sepse siç u thash, shumë e fokusuar në punën time dhe koha ime nuk mjaftonte. Tashmë që unë kam një profil publik dhe shoh çdo ditë se çfarë po bëhet aty, jam shumë e surprizuar.
ka ndikuar shumë pozitivisht dhe gjëja që mua më ka prekur ose më ka bërë më shumë përshtypje është që këta njerëz që unë takoj çdo ditë në rrugë, në rrethin tim familjar ose në rrethin tim të pacientëve, siç diskutuam, gjëja e parë që më kanë thënë është që ti këtë gjë duhet ta kishe bërë më përpara. Për shkak të gjithë kontributit dhe të gjithë ndihmës që unë kam bërë këtyre njerëzve. Ndoshta e kam parë një potencial të madh tek unë që unë këta njerëz mund t'i ndihmoja. Dhe për këtë unë jam jashtëzakonisht shumë falendëruese. Në qoftë se unë nuk e arrit ta marr këtë mandat, sepse një gara normalisht do dalin fitues jo të gjithë, por ama gjëja që unë kam marrë është dashuria këtyre njerëzve dhe që unë do vazhdoj në të njëjtin intensitet me këta njerëz këtu ku unë punoj, por dëshira ime më e madhe është që unë t'i përfaqësoja më gjerë këta njerëz. Kështu që kjo është ajo që unë po ndjej këtë ditë dhe jam shumë e lumtur. Sa e vështirë është që themi kjo garë, pasi bëhet fjalë që janë edhe disa individë të tjerë të cilët janë në listën e Partisë Socialiste që janë njerëz le të themi me potencial ose me vlerat e tyre qoftë në partie, por qoftë edhe në profesionet e tyre të lira. Po. Kur unë kam njohur kandidatët e tjerë, unë nuk njeh asnjë nga ata, kisha dëgjuar për ta, por nuk i njeh personalisht. Shumë mirë jam ndjer afër tyre, e normalisht tu është një garë, por ama ata janë njerëz shumë të nderuar, janë njerëz shumë qytetar dhe po bëjmë një garë vërtet të denjë, shumë profesionist. Unë garoj si profesioniste, ata vërtet ka një kontribut shumë të madh në parti, por ama unë jam në anën e profesionistëve. Dhe e kam ndjer edhe dashurinë e tyre, por e kam ndjer edhe normalisht frymën e garës. Garat gjithmonë janë shumë bukura. Edhe kur gara është me njerëz që janë vërtet shumë të fuqishëm, bëhet shumë herë më e bukur. Kështu që unë ngelem deri në fund për të parë se si do shkojë kjo garë dhe jam shumë kurioztare. Si shikoni vendimin që morë për një pjesë të mirë të listave të hapa dhe angazhimin e grave në politikën shqiptare? Tani angazhimi i grave në politikën shqiptare është një gjë jashtëzakonisht shumë e mirë. Potenciali që kanë gratë është, do thoja ndonjëherë, shumë herë më i madh se burrat. Burrat normalisht kanë forcën e tyre fizike, forcë financiare, shpesh herë, por gratë sot po konkurrojnë shumë mirë me burrat. Dhe në qoftë se duhet që të votojnë qytetarët, unë mendoj që gratë dinë t'i bëjnë gjërat shumë mirë. Për fat keq në listat e hapura, një ose dy prej kandidatëve mund të jenë të pranishme në parlament. Okej, po, një ose dy, kjo varet gjithmonë nga votimet që do të bëjnë qytetarët dursak dhe jam shumë e bindur që do ta votojnë masivisht Partinë Socialiste, jam shumë e bindur për këtë. Kjo është 30% që gratë janë të përfaqësuara. Por në lista të mbyllura janë 3 zonja shumë të nderuara. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë që qyteti i Durrësit ka 3 gra në lista të mbyllura dhe 4 gra në lista të hapura, që do të thotë shumë. Dhe është shumë mirë dhe shumë bukur që sa më shumë gra të përfaqësohen politik, aq më mirë dhe aq më në funksion më të mirë do jenë, domethënë të komunitetit, të qytetit të Durrësit, pra dinë ta bëjnë punën shumë mirë. Nëse keni një mesazh për të gjithë votuesit e qytetit të Durrësit dhe jo vetëm, pasi qyteti i Durrësit ka bashkinë Kruj, ka dhe bashkinë Shijakut, pra qarku i Durrësit për të gjithë qytetarët e qarkut të Durrësit, me saktë sepse ju pretendoni vota edhe në Kruj, po, patjetër, në Shijak dhe në të gjitha rrethinat e qytetit. Po, patjetër. Unë normalisht si xhugaruese pretendoj që unë të marr vota edhe në Kruj dhe në Shijak, por ama pavarësisht se Kruja përfaqësohet nga një vajzë shumë e shkëlqyer, por në fund të ditës të gjithë jemi në garë. Ajo që unë do të thoja për të gjithë qytetarët dhe për gjithë qarkun e madh të Durrësit, mundoni
të votoni atë që ju mendoni që është më me vlerë që t'ju përfaqësoj ju. Është momenti i duhur që ne ato pasaporta të Bashkimit Evropian të kemi në duar. Është momenti ideal. Nuk mund të kthehemi më mbrapsht. Në qoftë se juve e mendoni këtë gjë, votoni atë që ju zemra ju do. Qoftë se mendoni që janë gratë që ju përfaqësojnë më mirë, votoni gratë, por ndryshe votoni burrat. Jemi të gjithë në një listë në një garë të fitoj më i miri dhe thash edhe një herë unë vetëm prania ime aty dhe vetëm kërkesa që unë u bë çdo ditë qytetarëve që të japin votën, qoftë mua, qoftë kandidatëve të tjerë, por mbi të gjitha Partisë Socialiste. Duhet të votoni numrin 5. Kjo ka më shumë rëndësi. Votoni Partinë Socialiste, e vetmja parti që do t'u çojë përpara dhe as një parti tjetër. Faleminderit. Faleminderit ju.